po thuaj se gjithë kabineti qeveritari kanë marrë të pak të një rëndos të vaksinës anti-Covid, e derisa po kryojnë imunitet kolektiv qeveritar në fushën e gazetaris janë vaksinuar vetëm puno njësit mediatik të moshës në bit 20 vjeqare, ndërsa të tjeret edhe pse përvalen drejt për drejt me rezikun për infektim me koronavirus, ende nuk e din se kur mund të vaksinohen. Edhe zëvendës kryeministri për qështje Europiane Nikola Dimitrov e pranon që gazetarët ushtrojnë profesion shumë të rëndësishëm dhe shtoj se dhe gazetarët të të vaksinohen në periudën në vazhdim. Me kako... Mendoj se ka një muaj kur u vaksinuan një pjesë e gazetarëve, si pas disa kriteresh. Seleksionimi është bërë për mes shëgëmës. Mendoj se këto dit për sëri do të përka e diçka e njajshme. Pajtohem se keni profesion shumë të rëndësishëm, informimin e publikut kështu që një pjesë jeni e ati grupit prioritar që janë të rëndësishëm për funksionimin demokratik të shtetit ton, po saqërisht në kushte pandemie. Ndërka që i pyutur se si ka mundësi që përfajsuesve të qeveris po ju rastis të vaksinohen me Pfizer me të cilën mundu thoi në vendet e bëjs, Ministri Drejcis Bojan Marici që tha se nuk e kanë zgjedhur vaksinën dhe se janë vaksinuar kur ju ka ardhur rada. Nije se vakcinirav me sotaja ku eshtë Unë jam i sigur të se i keni ndjekur dy javët e kaluara kur krye ministri dhe shumë ministrat të tjerë gjysma e tyre janë vaksinuar me vaksinën tjetër, me Sinopharm dhe jo Pfizer. Ne po vaksinohemi si gjithetarët të tjerë që po vaksinohen sot. Kështu që nuk ka as një privilegjë në këtë drejtim dhe as nuk jemi informuar dhe as nuk jemi pyetur me cilën vaksinë do të vaksinohemi. Pas e murën vaksinën së bashku me zëvendës kryeministrin për qështje europiane Fatmir Pityqin, Dimitrov tha arsueja që kanë thirur media kure kanë marë vaksinën është që të ju tregojnë qytetarve se dhe ata që apelojnë se duhet vaksinuar e marin vaksinën kundër Covid-19.